Rreziku nga sulmi në zemër, shmangni kontaktin direkt me ujin e ftohtë. Gjithmonë gjatë periudhës së plazhit janë të shumë persona që humbasin jetën kur futen në det, për shkak të kontaktit të menjëhershëm me ujin e ftohtë. Mjekët këshillojnë të shmanget kontakti direkt me ujin e ftohtë në ditët e nxehta, në mënyrë që të eliminohet rreziku i atakut kardiak. Për të evituar të tilla raste, mjekët thonë se duhet shmangur kontakti menjëhershëm me ujin e ftohtë. Ka pasur raste me shok anafilaktik, që është një gjendje urgjente. Duhen marrë masa të menjëhershme dhe duhen trajtuar në mënyrë të shpejtë. Shmangja e qëndrimit në diell gjatë orëve të pikut mbetet gjithashtu ndër këshillat kryesore të mjekëve.